Udhimet ngushëlluese drejt katër dyerve të hapura për mort në katër cepa të humbur Shqipëria. Ishte një dhimbje shumë kilometrëshe realitetin surreal të përditshmërisë së jetës pa të nesërme. Të atyre familjet këputura për tokë me plumba e me fjalë gurë të rënda qeverie. Në fund rrugëve pa rrugë që lidhin netët pa ëndra me ditët pa dritë në kërkim të bukës fëmijëve. Familje si të zgjedhur ankas nga dora vrastare për t'i çuar nga një mesazh plumb veriu të jugut. Atyre që zgjodhen të qëndrojnë në fshat e atyre që fshatin e lanë për të gjetur Amerikën në rrethinat të shpruse të askushve të kryeqytetit. Mesazh nënave të tretura nga vitet nën shamit e vjetra, mesazh grave të vuajtura prej punës në tokën e vështirë e prej hallit të pashkrueshëm të një jete në errësirë. Mesazh vajzave të martuara me fëmijë të vegjël, atë porsalindur që u mbytën befas në të zezat e një lufte të hapur njëanshmërisht me zjarrin e pushkëve nga qeveria. Mesazh djemve në emigracion dhe çupave si Ana, e bija e Gjorit Ziver, e cila bëri xhirën e botës në ekrane e gazeta me sytë prej deti që e humbën për dytën herë, po këtë herë për gjithmonë. Baban e ndarë nga varfria dëshpëruese prej nënës, si ikur bashkë me anën e vllajin më të vogël nga ferri i fshatit Gjirokastrit ku u lidh në martesën e palumtur në ferrin e një fshati në Lushnjë, ku vuan me shpirtin ndërdhëm shpotin primitive ndaj gruas divorcuar. Mesazh pleqve, burrave e djemve të rropatur rrugëve të varfrisë, papunësisë, braktisjes sociale. Mesazh të gjitha familjeve të zakonshme shqiptare që të bien në gjunjë dhe të ulin kokën përballë padrejtësisë kthyer në regjim, të mbledhin ëndrat në krodhën e bukës dhe shpresat në glënkën e ujit dhe as të mos bëzajnë kundër qeverisë e jo më të kuturisen dhe të ngren krye, si që bën banditët që morën plumbin mund qashkën e kokës tyre të palarë, të gjithë ta marrin vesh, një herë e mirë. Mesazh unifikuar quhet ky, qeveria të merë që të doj, ëndrat, shpresat, dinjitetin, punën, lekët, shpirtin. Të merë dhe jetën kur ja sjellë në majtë hundës me pak najsin të ndë, dhe asë ndalë kush, asë ndëshkon kush në mes të Europës Bashkuar, pa çka se është fillimi i dekadës 2 të shekullit të 21-të, kur Europa, protestuesit e vetë që shpërthejnë molotovët dhe dëndin me gurë policinë, djegin dhe shkatrojnë në Athinë, Londër, Paris, Romë dhe kudo, që u shkrepet nga nënkrye, për lirje drejta që rëndom i kërkojnë në tymë, ndërko që jetojnë parajsën e paritshme për protestuesit shqiptarë, i qëllon vetëm me shkopin gome, me ujë me presion, me plumba kauçuku në rastin më të keqë, po jetën, u haruan si gjën më të shtenjtë për konstitucionin e saj moral. Dhe nëse, larg qofs, në kushtet e vetëmbrojtjes reale, jo si vetëmbrojtja kriminale e Saliut në 21 janar, një policë europian hap zjarr për të shpëtuar jetën e vet, e i merr jetën një të riu europian, dorëhiqet automatikisht ministri i brendshëm, shkarkohet prefekti, zhvishet komisari, dhe polici fatkeq përfundon pas hekurat burgut. Kryeministri Europian vërtet dënon moralisht dhunën dhe kërkon publikisht që drejtësia të dëshkoj shkelësit e ligjit, por edhe i kërkon ndjes popullit vetë për fatkeqësin, e premton ristrukturim të forcave të rendit, rritje cilësis menaxhimit të revoltave qytetare, ndryshim të metodave të edukimit qytetar në shkollë, përfshirje të prindërve në punën parandaluse të shpërthimeve urbane, rishikim të parametrave të buxhetit për financimin e periferive, a zonave urbane ku gëlon paknajësia publike,
hapjen e programit të reja sociale dhe integruse, dhe me radhë, çka i takon, qeverive që burojnë nga vota e lirë dhe punojnë me dashuri e pasion për vëndin, për popullin, për njerëzit pa dallim, edhe për ata që e humbasin fillin arsyes në rrugën e dëshpërimit social. Ndërsa në Shqipëri, qeveria s'ka duar për të përgdhelur duart kockë lëkurë të nënës e kurandetës, zbritur një fushë të humbur pranë Tiranës, prej ferrit të një tjetër fshati, lartë në veri, bashkë me plakun, djemët, vajzat, nuset, nipat e mbesat, duart e dridhura që shtrëngonin portofolin bosh dhe paketën e zhubravitur cigareve gjetur në xhepat e gjakosur të trupit pa jetë të birit, teksa nga sytë mekur i binin pik-pik mbi to lotët e fuqisë shterur, mbledhur si grah me heshtur në cept koltukut rënkus dhe nga buzët e rreshkura i dilnin rënkimet kumbuset lëndimit të pangushllueshëm prej fyrjeve shtazarake të gojës vrastare të qeverisë, që ja quajtri botërisht djalin shtatlar dhe krenar, bandit dhe kokë palar. Nëna Aleksit kishte ngrirë për jashta statui me sytë nga kopshti varfrisë, para fidanëve të sapo mbjellë prej birit fisnik. Katër motrat vrarit vejë vinin si hije për edhe vajzës mitur të vllajt tyre, e cila shkonte karrige më karrige për të parë e hutuar nga afër vizitorët gojkyçur prej zemratës, pa kuptuar dot psen e plakosjes e heshtjes gjatë. Nusja e re ishte mbyllur në zezimin e saj, bashkë me të sapo lindurën e veshur në të bardha, që gërvishte heshtjen me belëzimat e vetat forta, duke bërë me gisht nga fotoja e tatit. Ndërsa babai malësor i katër vajzërve të mbetura pavllan e vetëm, dhe vjerri plak i nuses mbetur vejush, me katër mureve në lulin e rinis, mundohet kacarvirve fjalëve të dhimbjes për të arsyetuar kasapanën që mbylli për jetë sytet birit si vullnet të Zotit. Motrat dhe vëllezërit emigrant faikut, ardhur për mortin e rënë rufe në fshatin e mirë nga arat e punës kraut në Itali, lëkundeshin dhimbjesh pas dy djemve të të vrarit, ardhur nga Greqia, që mbanin me këmbë në këmbë, me duar tër kallo e sytë për humbur tutje, nënën e lshuar në buzën e gropës varrit, ku një zakon i vjetër e donte të hidhej bashkë me trupin e të vdekurit, edhe koka një gjeli therur për mbi qivurin e groposur, për të nxjerrë hijen e vdekjes nga dera e shtëpisë. Dreqja e dipse, siku më njëherë ajo hije nga fshati lëngus, po mori me vete pak kom vonë dhe djalin e dytë të nënës shpirt plasur, gjendur shtrirë nga një plumë vetvrasës në kodrën, ku pas varrimit unë gjitë për ditë në muskë për të folur me qelin në kërkim të fantazmës babajt. Ska duar qeveria e dal nga votat e vjedhura që të vjedhë që ti dal për para për trokitur në shpite heshtura që kanë të shkruar mbi muret bosh të gjitha mundimet e ndërtimit tyre. As këm s'ka qeveria për të shkuar drejt zemrat plakura për i dhimbjes e trupove të raskapitur në rrugët e pamundur atë jetës familjeve të zakonshme shqiptare. Ska qeveria asë sy për të parë ku jetojnë, si jetojnë, me sembi jetojnë, qëfar bëjnë, qindra mira familje për të rritur fëmijët e dashurive të mallkuara prej varfrisë, e ëndrave të vara prej papunësisë, e shpresave të mbytura në gropat e izolimit shoqëror, e dëshirave të mbetura në vitrinat e dyqanet, e ekranet e televizorëve, e nevojët pa numër të agjurin mbi kokë sa qelin sytë çdo mëngjes. As vesh nuk ka qeveria për të dëgjuar kërkesat e fëmijëve që duan libra për shkollë dhe mbeten analfabet, se në shkollë shkojnë dot prej skamjes, që s'marrin dot një dhuratë për ditëlindje, krishtlindje, e që për lodra kanë vetëm gurët e shkopinë dhe gardhëve që ndajnë shtëpit nga bota iluzioneve të humbura të prindërve të tyre. Qeveria ka vetëm gojë, gojë për të gënjur, për të tallur, për të kaluar radhën, dhe ka padyshim edhe forcën muskuloze të padrejtësisë për të mbajtur njerëzit në rreshtat e frikës, të lëmoshave korruptive, forcën që ta bën jetën buk, ujë, televizor dhe ftohtësi paralizuese. Me atë forcë, kur frika s'mjafton dhe rreshti prishet nga të pakënaqurit, qeveria bën shembujt që i duan frikës për të ushqyer e për të rritur, duke u akmarrë mbi gjithë pemën e gjakut të shtëpisë, të qepet pas
dhe së të ndahet me shuplakat palishme, të flak nga puna, të prish biznesin, të trëm të ardhmen, të heqë rrogën e gruas, burit, babës, motrës vlajt, të shkon deri tek djali i gjagjajt, i tezës i dajës, të gjuan në fis dhe në farë, dhe damkos si delet për të qethur e therur me vullën e përjashtimit social, dhe zi e më zi, kur hak ngrënët ngrën krye për të kërkuar hakun e tyre me kushtetut, zot, apo zakon njërzor, qeveria ka dhe pushk. Që derdin pluman mish, që qajnë kafka, dhe shpojnë shpatula, brinë, gjunjë, sakatojnë këtu dalë për para, për ta unifikuar dhe bërë bombë në kokën e popullit, mesajnë e saj, Shqipria po ndryshon. Pra ndajo me ne, kështu si duam ne, bëj si themun, mos bëj si bëjun, o si këter, bum, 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 me plumba dhe me kërdisjet shara që të mos zguzoj kush ta ndalë ndryshimin e jetës son në kuris tuaj, pasurimin ton për me zvarfrimit tuaj, riciklimin ton me votën tuaj që edhe kur s'na e jepni e marrin vet në emër të ndryshimit pandalshëm, derisa të hiqni dorë fare nga ideja se mund na hiqni nga kurrizi dhe drejtoni kurrizin për të bërë gjithë barabart para ligjit dhe votës dhe të mos mundoheni më fare. E ne fare të mos mundohemi asë që tua vjedhin votën, se ajo do të na mbetet ne, kur ju të bindeni më në fund dreqje e mori, se me ne s'ka shaka, s'ka numra, s'ka votim, s'ka shpresë, dhe frika e bërë urtit ju thot në vesh, mos dili më hiqë nga shpia për punët e botës, e mos u merri me fjalë kur dili nga shpia. Nëse këto reshta mund t'i duke ndikujt pros patetike, dhe jo një projekt u gushëzi për të nesërmen, e oborit sot në pushtetit të krejtë Shqipëris, hidhe një sytë gjetëk, ma tanë kufive të Europës bashkuar, në lindje, tutje, ku vëndet e sovjetve janë zëvënsuar me sultanatet pluraliste, apo ma tanë përëndimit të poshtë, nën kufit i urgorë të shtetet bashkuar, ku lullëzojnë pjellat e Che Guevarizmit demokratik në thonjza, ose dhe mbi Canjollat hartës Afrikës, zgjidhe merë, varietetin që do, po në thelpë, kumë shumë e kumë pak, kumë e pak e kumë e shumë gjak, e ku tashmë fare pa gjak, projekti funksionon njësoj, me parlamente me opozit, me zgjedhjet lira në thonjza, me qeveri të zgjedhura po në thonjza. Aty ku fitojnë gjithë një po ata, votojnë gjithë një të njëjtët, dhe të shumë ti të rinë në shpi kur votohet, sepse rezultati dihet si do qoftë, dhe po të dolen votime, kështu që s'ja vlen mundimi, ekspozimi, sakrifikimi që shpërblehet pastaj më hakmarri mbi pemën e gjakut të shtëpisë. Prandaj dhe ky sot mi për Shqipërinë e goditur pavesisht tek liria e zgjedhjeve është një udhkryq fatal. Mes kthesës fort nga hullia e hapur deri këtu me shkelje, vjedhje e gjak e këtij projekti qeveritar përmes bashkimit qytetar për triumfin e votës lirë që na çon drejt Evropës dhe thellimit në rrugën e verbër, parashikuar në projekt për mes në pirjes shkall-shkall të shoqëris dhe futjes se cilit si guri heshtur në nëmurin e indiferences për gjithshme, i cilin ngrijet gur pas guri nga rënja e rezistences pas goditjeve të një pas njëshme, mbi zgjedhjet që konfirmojnë me pahir pushtetin e krimeve, skandaleve, pausive dhe kryojnë më në fund psikozën se si do qoftë, çfarë do ndodhë, sa do të përpiqemi duke votuar, prapë se rëzojmë do të binan që votat përsëri do t'i vjedhë, e pasaj do naturët edhe më keqë. Prandaj, ditë në zgjedhjeve, më mirë të këshpia, se sa të kutia. Pushkët grëknëzehta të 21 janarit dhe kutit e shqyra pas 8 majt janë dy anë të sqintës medalje. Emblema me dy pamje e projektit për të këthyre lirin e patjet të sushme të votës në një vot të tjetërsuar lirisht, duke goditur në trup dhe në tru, paralizuar dhe indiferentizuar një masë sa më kritike, qytetarësh të hedhur knockout për të kaluruar lirshëm procesin zgjedhor mbi shalen e pushtetit, pa pasur më një ditë as nevojën e dhunimit zgjedhjeve për ta katandisur kësaj opozitën e burgosur në qelinë e humbjes paracaktuar në një bashkëpunëtore të pushtetit që ha supën e tij për të bërë sikur kundështon, e cila si rregull ka si hijen krah dhe një prani atavike të revoltuar ish për vërtetë pa lidhje me të, që siç ndodh në ato demokracitë në thonjza të kontroluara shtetërisht, lihet vi vërdall në Facebook në protesta me 200 vet për t'i dhënë pak lezet gjellës bajadit kuzhinës pluralizmit qeveritar, dhe kur e tepron i jepet dru
dhe kyçet në rajonin policie ku mbledh mend për ca kohë. Dhe në ndërkohë vendi përparon në hendekun e tmerrshëm, mes mungesës lirie për shumicën dhe parave me shumicë për pakicën, me marrëdhënie bilaterale dhe foto takimesh ndërkombëtare, mes fondin e demokracisë pikturuar nga mediat qeveritare, ku era erës, fanepset, spërkatja e gjakut në një gazetari të vrarë për motive dopta, në thonjza, dëgjohen kërcitë e zinxhirëve në duart në një redaksie që spaguan taksa, në thonjza, apo luhet teatri i demaskimit publik, të ndonjë pronari mediash të pasuruar me parate popullit sovran, në thonjza, që prangoset pastaj e kalbet në birusat e shtetit ligjor, në thonjza. Në mikrobotë e demokracisë shqiptare është bërë dhe prova e parë gjysmë e fshehtë të këtij projekti në 28 qershor të vitit 2009, edhe prova e dytë në ditën për diell në 8 maj në Tiranës duke kaluar përmbi bulevardin e Gjakosur 21 janarit, ndërsa në 2 vite ndërmjet janë kryer eksperimente jo të pasuksesshme për ta bërë rryshfetin rutinë, vjedhjen e pasurive kombëtare dhe të fondeve publike zakon, shkeljen e kushtetutës dhe të ligjit norm, shkeljen e lirive dhe drejtave njerëzore në punësve të padëshiruar, ligj të pashkruar, dhunën e ftohtë mafioze mbi qytetarët, mbi shtypin dhe mbi biznesin ligjësi, shkatrimin e bizneseve që bezdisin biznesmenët e oborrit, ligjshmëri, vrasjen dhe rrahjen e protestuesve rend kushtetues. Ndërsa zgjedhjet e ardhshme të vitit 2013, a kur do qoftë ato do të mbahen, do të jenë prova gjenerale që do të përcaktoj fatin e projektit Ogurzi, ose duke e kthyer kushtetutën në leck për të lustruar çizmen fashiste të pushtetit dhe Shqipërinë në një demokraci në thonjza të kontrolluar plotësisht nga shteti i futur në oborrin e pushtetit, nëse konfirmohet fuqia e sundimit të popullit me votat vjedhura, ose duke rivendosur kushtetutën në themelin e bashkëtesës politike përmes fuqisë popullit ngritur në këmbë me një votë shumë fish më të madhe edhe sa mali i votave të vjedhura, dhe duke rifutur kësaj Shqipërinë në rrugën e triumfit lirisë dhe të vlerave demokratike të Evropës Bashkuar. Në këtë ditë shënuar përgjithnjë në historinë e re të Shqipërisë, një vit pas vrasjeve barbare të Ekuran Dedës, Aleks Nikës, Faik Myrtajt e Ziver Veizit, unë duhet ju them megjithatë se ne nuk jemi vetëm në kërkim drejtësisë. Shqipëria nuk është në mëshirën e fatit dhe të qeverisë që kërkon forcërisht të bëhet zot i saj. Drejtësinë e kërkon Shqipëria, por e kërkon me zë për ditën më të lartë edhe bota demokratike, e kërkojnë miqtë e partnerët e pazëvendësueshëm të popullit shqiptar në rrugën e përpjet të ndarjes me të shkuarën, më të parët ndër ta miqtë e mëdhenj amerikan, të cilët për zbatjen e vrasjes 21 janarit nuk janë mjaftuar me fjalë, po kanë angazhuar agjencinë më të fuqishme investigative të botës, FBI-n. Pa Shtetet Bashkuara në krah, shqiptarët do kishin bërë shumë çka prej arritjeve historike të këtij 20 vjeçari. Pa mbështetjen e Shtetit Bashkuar dhe për hetimin e 21 janarit, Shqipëria sot s'do mund shihte asnjë shpresë në pasqyrën e gjakut ende përvolës një vitin parë. Po që urdhërusi i flagëve të ndezura në tytë dhe pushëve që vranë katër shqiptarë të pafajshëm e plagosën vjetra të tjerë, nga njëra anë u kapardis jo një herë para shqiptarëve për zbatimin e kushtetutës në vrasjen e qytetarëve, ndërsa nga ana tjetër çojnë mesnat hijen e tij për të blerë me para gjakun e Ekuran Dedës në familjen e të ndjerit, duke premtuar fotografinë e vrasit, madje citoj në madhësinë e gomës së Foristradës, siç u tha vëllezërve të të vrarit. FBI-a, edhe falë këngulljes mikut madh shqiptarëve Aleksandër Arvizu, vuri të gjithë profesionalizmin e saj të lartë në shërbim të gjetjes së autorëve të masakrës nga ana tjetër. Jam sot i bindur, falë miqve të mëdhenj amerikan, se 21 janari jashtëm zdo të gjej Shqipërinë kaq trazuar sa sot prej mungesës drejtësisë për 21 janarin e shkuar, sepse provat e pa kundërshtueshme të ekspertizës së lartë të byros federale investigative do të hedhin dritën që do të jetë pa mundur të shuhet nga pushteti i korrupsionit dhe korrupsioni i gjykatave të pushtetit. Mirënjohje dhe respekt për Shtetet Bashkuara, të cilat me këtë mbështetje të vyer në rrugën e gjetjes vërtetës për 21 janarin, po i tregojnë Shqipërisë dhe shqiptarëve të gjithëve ne se rruga e demokracisë, e lirive dhe drejtave, e barazisë gjithë e paraligjit dhe e drejtësisë barabartë për gjithë
mund mos jetë e lehtë kur kërkohet paqësisht, por vetëm paqësisht mund ndërtohet mbi themelet që ndryshme. Në orët e parë të kësaj dite pim një kafe me vëllezërit e Kuranit, malësor të varfër e kryelart, të lënduar thellë në shpirt prej asaj trokitje në mesnat hijes kryeministrit të vendit, por dhe prej shpifjes së radhës sa ati që i akuzon sot si gënjeshtar dhe madje ju kërkon 5 milion lek, sepse gjoja pas ka ngënjyer kur i kanë treguar publikun të vërtetën therse të asaj mesnate. Një valigje me para për të pritur kryeministrin në shtëpi dhe në këmbin foton e vrasit të vllajit. Ofertë rënqese prej koskash mafioze që ka efektin të merrues të vërtetës se nuk vjen prej një mafie të fshehtë, po prej vetë qeverisë që u vrau vllain. Por lajmi çlirues që ambasadori amerikan u dha shqiptarëve për angazhimin e përfunduar të FBI-s i ka bërë ata me fletë. U ka dhënë mbrapsht besimin se do të kenë përsëri të tyrin, dinjitetin e vjedhur me përdhun. U ka dhënë mbrapsht shpresën e humbur përballë zezimeve drejtësisë shqiptare që qëllon me grusht në fytyrë. Shqiptare sa herë bëhen gati me iluzionin se këtë herë mund të ketë drejtësi. U ka dhënë mbrapsht besimin e vrarë tek mundësia e rifillimit të jetës në shpinën e tyre, teksa trupi e Kuranit përpëlitet në tokë nga mungesa e drejtësisë së bashku me trupin e Aleksit, Ziverit dhe Faikut. Përpëlitje prej fyrjeve barbare, prej kashillëku të parit qeverisë që përdorimin e forcës së armëve e quan vullnet kushtetues. Të dashur familjar të katër dëshmorëve të 21 janarit. Të dashur të plagosur me plumat e shtetit 21 janar. Të dashur të rrahur dhe të nëpërkëmbur pabesisht për shkak daljes suaj në demonstratën e 21 janarit. Të dashur të revoltuar kudo ku ndodheni për padrejtësitë për numërta që e kanë pasur 21 janarin. Kjo e sotmja është një ditë shpresë dhe si tillë duhet ta jetojmë të gjithë bashku, sepse ju nuk jeni vetëm. Shqipëria nuk është vetëm në rrugën e saj të mundimshme për të bashkuar me botën demokratike, ku Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian duan ta përfshijnë edhe Shqipërinë në respekt të shqiptarëve si ju, të shqiptarëve të zakonshëm si qytetarë që e meritojnë integrimin e plot në atë botë madhe vlerash dhe parimesh paprekshme. Le të qëndrojmë gjithë bashkë për ato vlera e parime, pa e humbur drejt peshimin rrugën tonë të ndërtimit paqësor, të shtetit të drejtës për çdo shqiptar, të demokracisë funksionale për të gjithë njësoj, të sigurisë të mirëqenies për bashkët në të njëjtin atë, i cili pas zbardhjes së krimit të vrasjes të 21 janarit do të jetë pas një dyshim, një atë më i mirë për shqiptarët dhe një atë ku fëmijët e këtyre shtëpive që sot shkruajnë pa pushim vjersha. Ju dëgjuat vetëm tre, unë kam dëgjuar shumë më shumë se tre, do të mund të marrin frymë lirisht dhe do të fillojnë të shkruajnë vjershat e të ardhmes së tyre. Faleminderit.